Ka këtë rritje së nivelit të qeras për banesat sociale, rritje e papritur e çmimit ka bërë që të mërkurën të mblidhen për të protestuar për para institucionit dhe dhjetra familje. Si pas banorve, vlera e qeras për banesat sociale do të rritet me 700 lek për garsonjerët, 1300 lek për apartamentet 1+1 dhe 1600 lek për apartamentet 2+1, një rritje e papërballueshme për këto familje, të cilat janë me probleme të shumta sociale. Ndryshimi është miratuar gjatë paraditës së të martës në mbledhjen e këshillit bashkiak në Korçë, pas materialit të sjellë nga ekzekutivi ku sqarohej se ky ndryshim në nivelin e qeras kryhet për shkak të indeksimit të çmimeve. Sipas drejtores së shërbimit social, kjo rritje ka ardhur gradualisht përveç viteve të pandemisë. Banorët sipas saj janë të njohur me indeksimin e qeras sepse e kanë në kontratë të cilën e rinovojnë çdo vit. Në Korçë janë gjithsej 98 familje që preken nga rritja e nivelit të qeras. Sipas banorëve, vetëm 20% e tyre janë në marrëdhënie pune, ndërsa pjesa tjetër është me probleme të shumta ekonomike, me pensione, invaliditeti dhe pleqërie. Nisur nga kjo anë, ata kërkojnë nga Bashkia e Korçës që të rrëzohet kjo vendimarrje dhe të mbahet premtimi për privatizimin e banesave. Një kronik që na përshfaq një panoram të trisht, të çuditshme, të shëmtuar, absurde, me gjithë shqiptare. Shqiptare. Korçare. O korçare, o çfarë, pra, prandaj, Syria Ruçi do tjetë me ne, familjarë në banesat sociale dhe kryetari sindikatës për minatorët në Korçë për të na treguar pak më tepër se si ka ndodhur kjo ngjarje, mbi çbaza Bashkia e Korçës i ka rritur qirat e banesave sociale dhe për të mësuar më tej sigurisht. Zoti Ruçi, mirëmëngjes, mirë se vinin ka pesheto. Mirë më njësi. Si jeni ju? Mirë jemi neve, ashtu si pleqë, i hedhim këmbët, po të gjë këtu. Urdra. Këto këto palate janë berë para vitit 14, dhe janë sistemuar 103 familje. Okej. Pjesa dërmuese janë pensionista dhe me përkraje sociale, 8%. Pjesa tjetër, 20% janë me shtetit, diun ku janë, kush i di. E kuptoj. Tu paguanim, na u premtua që 10 vjet do rrini në këto pallate, pastaj do bëhet privatizimi tyre dhe t'jini në rregull. Po, jeni pronar, do ishit pronarë të tyre pas 10 vitesh. Po, 10 vjet i kaluam, vajti 14, 24, 10 vjet. Po, sa ishte qeraja? Qeraja, kur në fillim ishte për gazonjeret, ishte 38.000, 20.000 u bë. Ok. Po. Sot e kam bërë 28.850. Për gazonjerët, kasim. E qartë. Kurse për dhome guzhin, ishte 64.000, e kam bërë 77.000, 3.000 ka koma më shumë. Për dy dhome në guzhin, ka qenë 93, e kam bërë 110, 17.000 më shumë. Qëfar do thot kjo rritje për gjepin tuaj mbi gjitha në një kohë kur do duhet vinin të ju jepnin letrat e shpis? Në tërni nuk e dinë se nuk e gjoj unë zonë Syria. Syria, edhe njërë të lutën përgjigjen të japim pak kolegëve tanë të teknikës, ndjesë dhe për ata që për nëndikin janë gjërë që ndodhin transmetimit të drejtë për drejta, veçanërisht në lidhje të kësaj natyre miqtë të dashur, dhe jemi përpjekur sigurisht të kemi me një cilësi të mirë lidhje në video me një situatë banale, absurde. Është te për dëtoja unë. Ditën që ke për të marrë letrat e shpisë, tonë një gjë është rritë qeraja. E të meshme, kanë kaluar 14 vite dhe ata ende nuk kanë marrë dokumentat që do të duhet i merë dhe ishë premtuar. Garsonjere e 7.000 lek, Flavio. 7.000 lek të vjetra. Për një garsonjere. Rritja më shtatë, rritja më shtatë. Absolutisht, po vetëm kërë e mendon që mund jetë është një garsonjere. Të shojnë dhe njënë nëse kemi zotin Syria. Nuk kemi shumë kohë regjia, kështu që duhet të japim pak zërin në Syrias, që të kalojmë në publicitet dhe të mirëpresim temën e radhës, sepse kemi një përplasje shumë simpatike, opinione, shmentor, Kikia, Gent Strazimiri, pas pak, kemi dhe protestën, do të kemi Tea Paci nga Shkodra, më tutje, sigurisht të gjitha këto të i bëjmë në 25 minutat e ardhës, për nuk e të si do të darim, kështu që regjia, ndarim më në...
Një e inte e ngjeshur kjo, në fakt. Qa, nuk dhe përshëndesim Syriana, pak të nga qoni me video të përshëndesim dhe njërë nga lagje banesave sociale në Korçë. Syria, nuk e dhine se më të gjonë përshka këtë defekteve teknike, dhe i rikëthemi në një moment tjetër, ndoshta nesë kësa historie. Pa tjetër. E kemi? E. Atë, oke, okay, e kemi më në fundë. Syria, më të gjonë? Dhe të gjonë shumë mirë. A, shumë mirë edhe ne të gjonë të ne. Qështja është, pse erdi kjo rritje, tani që du t'ju japin letra, çfarë ju kanë thënë, a keni komunikuar? Neve rritja ka ardhur vetëm kur vajtëm se fillon muaj vemi paguajmë qërane tek bashkia, se bashkiti, ato parati vjen bashkia për këto palatet. Okay. Edhe vajtëm për të paguar qëra, tha, është rritur qëra, ja tha, nga kaqe kini kaqe. Që në rras i bomba i mua beta të kuna tha, se për neve që jemi pensionista dhe këta që janë me përkare sociale, është krim, s'kemi si harrin dot. Neve moshatarët edhe të smurë që kemi këtu, nuk mbajmë do të vetën me ilaqe me, jo me për të ngajnë e për të pirë, paguar uje, drita e të tjera tjera. Po shdo bëni, zotin Ruqi, si do veproni? Si do veproni, atë në dje ishim të kretë, vajtëm dje të kretari bashkisë dhe drejtoresh e strehimit, ishim ja 4 veta përfaqësues aty, e ngriti problemin ata, prapa aty ku dhëmë të atyre mbanin lafin. Ne s'kemi jëndorë, po e ka qeveria lartë, e ka parlamenti, e ka dhe Ministria e Financave dhe... Edhe, po kur shini të zotë ju për këtej, thashë, shini përse na, përse më sole këtu, thashë, përse më kërkon mua në takimi, thashë. Atëre na drejtoj të marim rrugë lartë, i interesojmë qeveri, thashë. E qartë, me siguri qeveria... Tani nuk e di, si do veproj. Jo, jo, me siguri qeveria ka thënë, pse ati gjajës, ati e në Korçë, mos t'i majmë 5.000 lekësh më shumë. A, pse ati, që së mbandon shpirtin me ilaqe, absolutisht. Po ja, o, ja, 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 ta kse, ta kse. Zotë Syria, lutëm, një pyetje të vogël kam dhe pa tjetër që do e thua është që mendon. A ka një skem, mos do ndo njëri t'ju marri në shpi aty në një, t'ju nëzjerin këshu me lezet? Ure, me lezet në shë nëzjerin, se ne bëjmë potratë, dhe që njerë në vitja përsërit i potratë, po ku do vemi njerë, ku do na hedhin në gremin të rjetë, me shpi me qëra në për qytetarë kemi patur. Se po të kishim para, benim edhe ne vila edhe palate si që ka bërë ata. Po neve e pranuam u futëm këtu edhe këtu s'pranerat. Edhe këtu s'pranerat. Po na ngrenë që ranë, ne s'mundim të apaguaj me këto para që barë. Sa është ndima sociale në Korçë? Sa është ndima sociale në Korçë? Sa është ndima sociale këtu? Sociale këtu është 10.000 lekë. Po jo 10.000 lekë. 10.000 lekë për personë. 10.000 lekë për personë në ndihma sociale, thonë, ka unë se di mirë. Me një që, merë 10.000 lekë, ka mundë si ta përbaloj 7.000 lekë rritje që raj, bo, bo. E po që të themu të një, kjo është shteti, kjo është qeveria, kjo është bashkia, dhe edhe ne s'dim ku të përplasemi me të një. Mua s'me përqen të vete prap, ti them filo, që ti them, kërëtari bashki, zotë i raq, filo. Ja urdhëro. Të ata këthej kamerën djali, kemi një të sëmur të bajnor të lagjes, shikojë me se eshtë, me kamalesa kësu nuk shkon dot, me i paft, i pa... I pa mundur. I pa aft, i endimon mamaja e tia për të gjitha gjerat. Ja kjo është, si të paguaj, ka i të paguaj, e të përgjigjet bashkis. Një situatë të tjo, sigurisht lë për komente në fakt, po... Zoti Syria, e vetëm ja që mund të themë që ne do ndjekim këtë çështje me gazetarët tanë me Sidorelën tonë në Korçë dhe derisa të kemi një përgjigje përfundimtare apo një betejë vogël për të rikthyer qirat në shifrat ku ishin se kanë përshtypjen se kostot nuk janë rritur bashkisë. Absolutisht. Ato tre rregullat imobiliareve nuk e reflektojnë. O, shifja mos e ka vënë syrin në njërin, mos është në vend të mirë ai kompleksi i pallateve apo? Ja të regoja që i ka vend të mirë të tuk kompleksi, të regoja që palatet. Gërmava. Komi.
Jo, në cilën zonë të Korçës është, ndoshta... Dhe i majnë atë shpetë, unë të majnë shpetë. Dhe francezët, dhe francezët. Me gjitha të letë shpresojnë që mund të bëjmë diçka për këtë çështje për të nxjerrë nga kjo situatë në cilën... Ndodheni fatkeqësisht. Dakor, zonë të Syrian, përshëndetje gjithë komshituajt. Po, të lutëm atuaj. Ne jemi munduar, kemi bërë letra edhe në Tiranë edhe andej dhe këtej. Tani ka ngellu t'i bëjmë një kreministit, një kryetare së parlamentit, zonjës Nikola. Do t'i bëjmë prapë, edhe një dhe t'a ndërgojnë ministrisë financave dhe t'asaj si thore në vaptori. Po, po, se kanë bërë një ministrit që dishme. Si dhe qoftë paralelisht do shojmë, se është një vendim që merret në Korçë për te për cjeljes dhe për te shakave, është një vendim që merret vetëm në Korçë, nuk ka një direktiv për gjithë Shqipërinë për banesat sociale, sepse janë atribut i bashkive, banesat sociale, nuk janë atribut qeveritare. Me gjithë atë, Syria, faleminderit.